atë kongën për mu. Para, Ti, po, ti, kisha kështu. kthe atë kongër për Po, mu. Jo dile tash, disi. po kur Dile ke disi. kohë, kthe atë kongër për mu? Nisi pak që televizor. E, po kam Na ke me bo? Jo, pak, jo nuk e shoj shumë, jo. O, E. Gjemal, Ah, a ke me bo? çka kam e bë? A ke me kthe atë kongën për mu? Kur ke shko? Ata e Flori Solami. Jo more Maria Faqegurabia. Jo, ta më që jam femën me kërcy ata. Ui? E ja kongë për femën. Medo nuk është për femrë vetëm, edhe për burat. Po ik me se s'di ma kërcy atë kongë, e kongë koti pa lidhur. Po se the Flori Selam. Po, ti vetëm din atë një kongën që jetu këce. Dun, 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 dun. Ah. Po, i. A more vesh. Desha me thonë si është shumë e bukur. Si gjë dihet, e? Si? A i gëzuar cheese. Cheers. Cheers apo cheer? Cheers, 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 mate. Cheer. Cheers. Cheers. Cheers, mate. Ah. Say cheers, mate. Ah. Po çuna, po bëni pak share më por se na keni bllokuar Bëj live. pra. Cheers, mate. Cheers. Jo më jasë s'ta më shoh fjalë, pse llafet pista. Mate, mate. Çfarë më thonë ajo? Shok. Po mirë më ti, oj vajz, po mirë ti a mjek mu gjithmonë, sa kohë ke se mjek? Shumë. Nëse më ke bë fullor të thafshin duart. Se ti ishe me. Ha? Ha? Kam bo Ai follow. Po jo, si tash mos më i bëj si tash. Se ti ishe me tjera femrat, unë pse me pry shumë që jetu po me bizneset e tua. Ah, si desh me më prish puna po je bëj xheloze. Jo, more qa gjeloze, gjeloze unë për ty, qyqja. Të qysha me qysha. Pse dukem në gjë vaj leshë, më gjithë i djalë. Qysha jam për këtë motra. Sa vjeç je ti? Po, Unë motra jam kam pa një herë unë ty. 30 vjeç jam për këtë motrë, qysha jam në më gjithë i djalë. Në motrë gjë. Ta në djalë, mashallah për këtë motra, këtë Mashallah. Syt blu i kam. Zoti ka fal një Dy djalë kap me si koka jashtë. Shumë respekt për ty. Do të më thonë alhamdulillah për çdo herë ku qohet nga Po, prek në gjumi. i sen, prek në i gjë. Se Zoti ka fal një djalë si ty. Se ha shampo, thot. Po qa shampo ashtu më të qifsha rëp pjesë ishte angër mjallë. Shampo, thot, qa kari. Qa shampo, thot, zi shqit motër. Ne, po pse s'del me disi njëri të shohim një herë? Unë si jam këtu për dashuri, qa janë të përzi këto njerëzit qështu? Ja, thjesht për shoqëni. Lola, kush është Lola? Në mos u marr me komentin tash i këtë pa lidhje. Kush a ke, kush është ajo? Po janë të thonë njerëzit Lola, Lola, Lola. Po ty çfarë të duhet çfarë thonë njerëzit? Njerëzit do thonë tu prasha në emër njëri ta, çfarë lidhje ka ajo? Edhe tu më po më thonë, mua e kam shi njoni, thot njoni e kam shi unë. Ha? Ja, Po ti kanë etapë më në hashash ti zgjidhje çfarë thuke. Po si s'keni dashur që ty ne i shok, ne i sen. Se, kush po pys? Jo po thom unë, pse se keni i shok ne i sen. Po okej, si ngele të qeshë, le koqen e nami, çka ke? Si rri të qesh këtë pa lidhje. Ti që si budallaqe. Por kjo që ke budallë, re. Kush? Një më njëna ashtu. Sa budallë që nga. E. Po që desha me thonë unë. Anima. Thonë njerëzit Anisa, Lola, Lola, Anisa, Anisa, Anisa. Po mos rri të lexu me emra se na qave karin, që ke karin. ti. Unë po them mos rri. A mos do mu të qim gojë që tash, më ta Fare del. i ka motra tani kuva. Po që po ti shia ata rob në pjell po fol mirë. Do vish më bonbon të nozi, ka thonë dikush. Ky që ke karë, ky që ke budallë këtë për të motra. A mos i rrit karizume. A mos ki pi nej mall. Në të kuqe. Qa ke A mos ke more, pi s'kam kuqe? pi asni ma, s'kam pi asni kuqe more. E ta shif sharp ty me gjithë të llëmbac. Qa ka? Ma fillim. Po rrere mo, që se mërë me komente se në qave kari. Pse mos me përzi me këto njerëzit? A ke qef me qi ku je pime? Ha? Rëpë të mu, sa e kam kari, në pëshive, pa të shumë që sa e kam kari. Ma në motër. 2 metra kari kam rëpë të motër, atë. Pa të shumë që sa e kam kari, të, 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 rëpë të motër. Ma në motër. Pa të shumë, me po mu shu kari, në në motër, që sa e kam. Qi e rëpë të motër, Se pas ke qef rëpë të motër, të shoh se pas për që ka kari rëpë. A të një, më, atë gjumja. No comment. Se po pi shorë, thot njani. Me ka ke më se po ta Jam, qim. jam no comment. Si no comment. Qa jeti lesbike? A mos qini me njëra tjetën që aty? Haram, haram, haram. A qa haram, haram, ti ke shqip s'ki lon në Afrikan pa përvu, haram, thot. E ke shqip ti dukesh mësy se ti e kartore madhe, rob, se është ti ta të nxjerr kryet. Jo do followers, po je po mër followers edhe karë. A ja. Ika, A do kam si gjithë jetu fol. kam atë menaxherin, rob, kam menaxherin tem rrin në Londër, po desh marr me 100 euro. Po Jo, deshe, jo. ta bëj si një euro. E nëron edhe ata, nëron edhe veten. Ha? O lok, ik më po se po ta shi motrën o lok. Trego trupin, apo trego pak trupin. A jeni qik kështu mirë në trup. O në kësha sa që është mërzit o shpirt. Ha? Rëp të modë, apo vje nga Barcelona, ta ba zoti risk, rëp të 1 3-4 ditë nënë e motër, ko shko shko nënë e motër, të dhim shpina. Rëp të modë, shkojnë kam nënë e motër shtrejnë, për qinas. Po s'kam shi minimumi 3-4 herë më ditë, qofsha ma pidhrupshim TikTok. Po rëp të modë, të shidhëm sy ty në shoku, unë s'e kam problem vdik familje. Mirë pa hika unë, qao, se unë s'du me ngju këto që shtu marrë. A, me si bak kati s'po i me kat, si isha rëp djell. A qave kaj, unë të thonë rrim as na qaj kaj në e kat. Po rrire qifsha mo, se po sille mirë. S'do me ngju këta, kat pa lidhje. E ja bona mirë. A isha ta respektuar, na qau kaj, qa thënë këta, qa thënë ata, kat. Hi, Hi, where are you, Sarah? Where are you from? I am from Venezuela. Oh, Venezuela, I like, it's so beautiful girl. So Jugamos. You live in Venezuela? No English, no English. You, Venezuela? Venezuela? No Spanja? No. Atë shisha sa pjesë që ka isha kanë Spanjë që kisha bë llap në byth me mot. E, you punishment, you twerk, dance.